Nuk do t'i pëlqesh kur të gjithëve. Gjithmonë do t'jetë dikush që do të thotë diçka. Sa për të thënë, do t'jetë gjithmonë dikush që do të gjykoj, flas, mërmëris. Shpesh njerëzit nuk duan t'ja dinë sa kohë ti shpenzon duke punuar, duke u përpjekur, duke bërë gjëra që në thelb nuk i ke për detyrë, duke u përplasur dhe luftuar, duke kërkuar për te i vetes tënde. Dikush do të thotë gjithmonë diçka, sepse nuk e ka as bardhësinë e shpirtit dhe as ngjyrat e tij. Do të gjykoj paditur maloret që të është dashur të ngjisësh, vëshirësit, brylat e përballit që ke kaluar. Gjithmonë dikush do të thotë diçka, por ti fundja vazhdo rrugën, sepse nuk e ko për të. Ose jepi një buzëqeshje. Ti je i zënë në betejë, ai duke gjykuar betejat e tua nga celulari. Jepi thjesht një buzëqeshje dhe vazhdo rrugtimin.